Eni Koçi shtatzënë për herë të parë, zbuloni gjininë e bebes. Mos harroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Çifti showbizit Eni Koçi dhe Genc Prelvukaj do të bëhen prindër, që do të jetë fëmia e dytë për këngëtarin, i cili ka një djalë nga martesa e tij e parë dhe fëmia e parë për Enin. Eni duket se ka vendosur që këtë periudhë ta kalojë në privatësi, duke mos qenë shumë aktive në rrjetet sociale. Së fundmi ajo ka postuar në Instagram një foto të rrallë nga shtatzënia. Në foto në fjalë këngëtarja shihet e ulur në një bar, teksa ka veshur një fustan jeshil me pika të bardha. Edhe pse në muajt e parë të shtatzënisë, barku i saj rrëmbullakosur ka nisur të duket tashmë. Eni dhe Genci janë në një pritje të një vajze dhe lajmin e ndan me ndjekësit përmes këngës së tyre të fundit me titull Ama. Në fund të videoklipit ata kishin vendosur edhe një video nga gender rival, siç njihet në rrjetet sociale ose festa e zbulimit të gjinisë. Çifti shfaqej në një ambient i rrethuar nga tullumbaca e zbukurime të shumta. Në momentin që ata çajnë njërën prej tyre, dalin petale rozë, çka do të thotë se do të bekohen me një vajzë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.